Kardeşim. Birisi yukarı ağır, öbür sırak ile cid cid. Kaysidare. Laço, laço. Uçalo, kumongur. Kumongur ni pul sot mkabo, barku suçur mkabo. Şarsu tire, kapili dreçit. Dona prevesh kravete. Si. Kamu zo gripi pula vere. Jure qa vosës kumongur shum, ni pul komplet kumongur. Po pra po po ni ni po po zuri ta vuri. Një gjë këtu, a e ka emrin ajo smunja hëpes në ni? Pë? Do me thonë, hapes në ni. Kore! Sa e qëtë si e? Kore! Sa e qëtë si e? Dove, do taj pes copë qëtë në ni ere, rë qafo kërë. E, por veshëri ka beli të rishtë, por veshëri. Një gjë, si a ka lëve ka e dasë, bada ka zëri qik. Sa jom ku noqë. E knoqë? Sa jom ku noqë. Kalzu, kalzu. Isha të ke dasë, ma një pasmore. Që mi ka ngullë sute vetë, a ke sute mi abdole sute veni, dhe rëgjë. Qa thurë, që? Qa thurë? Da qefi modhë unë aty, fillove të ratë gjithave gleve, gjezit, gurnetës, qypit, gjithave, të gitarës, gjithave. Kur më vje Moel ga afre, më thotë mu. O qa dhëmë, thotë mu. Gjitha këture dime i ratire? Qa i theti? Qa po të bine ty po deshimi? Qaj i dajti, ka peli drisi, njëri ka peli. Allah, të funksat. Zani, sigo. E, po ti si akalove të kësë qyret ligu? Dede, bës pyt, shkuva me grupin e Eldorado sun. Pë? Qafësha për zotin i kishe zot gjithë veglat, tha mu, ecëta me qebone. Me qebone? Ku di vera qebone s'tje? Isha tu i bi me gjasme, re qavo, me gjasme. Kore, atë shume ku bab krau, sa që du dash pat la veni dere. Ma e me lesh tjeli, re ka bet. A shu du të, do ti të shi, e kuptoj kjo klyshi, kjo zot i dasme, shu po bësa me gjasme, edhe tha, stopa ingu. Ku shi vodhi pirurin? Ma keq, ma keq. Ma keq se ka që? Tha, e du një valë e vetën prej teje me që bone. Qërë bone tja të? Kela o, tha, që me bone. Po e tha, nuk e poti ka që për mu, tha, që me bone. Që bone? U për ty, thashe, u për ty e si faje e ta plan. Sa bje, sa puqe, asë po fare e dhe, disi osha po jo. O shimo të fare, gabeli dreqit e gabeli dreqit sabin si e gebo. E, na ka gjithë belaja, një gjubë, së me leve rejt, a? Në shme rejt u dy. Ka gjithë belaja se duhet mi jap lek të qemones Eldorado sëre. Eldorado të lege? E, asë ku këne le legu, s'kena për t'i dhonë. O se ndaj jap, se me leve rejt. Shketi, shketi se e reguloj unë, kam su një moment si të bëj pare neve. Po njerë. E një videoklipi ti? A i si i bida ulles për baron? Videoklipi, videoklipi e këtë avota shi, videoklipi, është rakipi a i si i pjeta ullet. Po që o kjo qitri? Videoklipi është për shemull, shko ke tre guti atje? Po? E në shef atë letrën me qokolatën aty. Qokolata është shume bugur, se ka letrën shumë të bugur aty, ke përësysh? Edhe ti e blenë qokolatën me letrën shumë të bugur aty, edhe hanë qokolatës i zboa si lek. Qaf shah për zotin e reqavo, qa? Ti mbo shumë korfus bu ku flasë. Që të boj e rej? Korfus, shumë korfus bo ti bu. O ka beli tre që di gjo e rej, një gjo. Hore. Videoklipi është një kongë që jene shifet e një një gjojët. është për shemull që, është që, kur të knosht ti, ke përësysh, unë të vërtetoj me vërtetim galagja me skorografi. Kjo është vërtetimi. Pse, s'kam besim ke unë t'i ka të qitë mu me t'knu me rej? Tytë pas ka hy një magji shumë e zesë. Ka hy më magjia. Qafësha për zotit, një gjë këtu. Me këto menime që keti, ma e këte pat kujnë, një gjë mu, si të lirojt fati. Ma e, fute këte kamrena. Lirojt fati mu me këte. Fute, fute. Me këte lirojt fati. Lirojt dur me një, mu liru mure. Ta mashte për fati ta, që fati ti mu këmë si qeni bare, ko. O ta dhifësha fati ty. Kishe fati subartoshe me gocën e tezës time, si është si King Kongu me barësht. Qa, thu. A që budi? A shua, e? Jo, po të morë fatin ta tun, e në matohe me gocën e dajës time, të bëjmë unë qistë tur aty, e? Një që këtu, një që këtu. Unë morë kalashin, edhe të egzisto i këtu. Po, ta fuspirunin. Ti mu. Unë të. Ti mu. Qyqyr që doli ma gjia një herë, se t'kishe një shumë fillut.
Që fillet kishe? Si s'më kuptove një ere nga beli dreqë. Siri. Po unë po përpit që pësit bojart. U të mërë të buti shalë ty shalë. Si. Siri ga... Dini re artin. Dini artin, një që mu. Që? Bëjmë atë kogë si për erë, murim ato lekë, që rasim ato dashnore, në shkëm shpirë rafim ato grasi i kida lo mazdore. Që asurje? Pritër e këtu e ka beli dreqë, pritër. Që kje? Do bëjmë një videoklip si e dive të muda. Qo kjore? Futu këtu ke vaska, këtu ke vaska, ty mrena. Kjo nuk është vanë skare. Qërë është? Kjo është guvata që japim hi me qili të re. Pa s'ka gjojës, ko folur me qili për këtë. E që tha qili? Qili e? E. S'pa problem, tha, pa problem, s'ka problema. E futu aty mrena. E që futu tashi? Futu le purushi me morra. Le purushi, le purushi. Një gjë këtu, a ti fjallën me morra ta falë, për le purushi më së më thëjmu. E që në futën e vaska aty mrena, futën e hiqi. Qërke? Që ka ftofët? Ftofët e hiqi plaskat, hiqi plaskat së të shpetë. Qërre, së ko ftofët e lamën që plaska? Futur e ga beli dreqit aty mrena. Futu atyre nga beri dreqit. O, sa ftofët që qikare. Futu atyre, shumire. Sa ftofët që qikare. O, qalo, qika që ftofët sa më kanë ngri mendimi më kanë ngri. E qire nga beri dreqit. O, qalo, shiqyr që qiloj e dhjem se kom ditë më ulasët. Ska gjoja si komori unë. Një qikuj, ja të boj një qik shku më këtu. Që të bërë? Që të bërë? Tu një qik shku. Ja, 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 ja. Qarkeri? Jo, aty se mle pa familje, unë e këti janash. Ore ga beli treqit të re. Mja, ta shi si luj për erë me këtë kujat e vanska. Qare, kja ti e ga beli treqit, shau shau jo. Ky është konkrondrili. Qare? Konkrondrili e reqare. Qare konkrondrili, ajo është hadruc. Që hadruce? Nuk është hadruce, është konkrondrili. Konkrondrili, po pse është aqin vogëlej? Oshë rritë në gjirokastër e qabon? Qare, kju ti e ga beli treqit të re. Ere ga beli treqit të re. U koftof, bravë. Ti po pire aki? Ko ti me qëta fulli që mërë drejtë ke thonë mu si e kom lorë akin? Më zbërtasë e më zbërtasë? Që mërë më zbërtasë e? Gjë këtu, unë s'kom thonë e kom lorë e reqavo. Për qërë? Unë kom thonë e kam radhu. Ta shi, pi pi unë, sam zë gjumis pi mo. Vetëm në odi shpiti, e? Po mos e pire akire ga beli drejtë se t'letë vogël, i ka qa shtu me sen. Po dhe mund, i po dom punës rakia. Po mje qëvë, qëfë se rakia i për të punës, unë e le punë edhe! Të re futu alë mrena ke vaska të futu! Që? Futu re le purushi me morra! Që pëjtë është? Që pëjtë është jure? Se do pojnë një aheng, të ashtë, ku t'akunoj kongë në unë, ti doja bojsh vetë bonita që kita shampanë. Ta bojshu. Bonita! Ta shu! Që kita! Regaton, shoku, regaton! E të boj u pepush itali! E kukoj le purushi me morra. E kukoj le purushi tani. E kukoj le purushi me morra. E kukoj ju me purushi tani. E kukoj le purushi me morra. E kukoj ju me purushi tani. Qarke qevo, qarke qevo. Qarke! Ku prap ftofët ere qevo, ku prap ftofët. Ke ftofët prap tje? Ku prap ftofët ere qevo. Do mor një gjozit grofit të qitmot grofit. Po një gjozit ku ftofët ere. Ta moru te. Ullën i që, ullën i që. Shëfte! Qushe, jore? O shi boj kafe ruqi, hajbe, e bashu. Ullën, si e kje ati, ullën. Kjo ka për të ngrof të ullën, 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 s'ka një problem. Që të bërë? Që të bërë? Që të bërë? Që të bërë? Se t'uni karen tjire, mërgote, t'uni karen tjire. E qire qili, e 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 qili